Sot është janë 32 vjet nga rrëzimi i bustit diktatorit Enver Hoxha. Ne do të zhvillojmë një intervistë analizë me zotin Preç Zogaj, themelues i partisë paraopozitare në Shqipëri, Partisë Demokratike dhe president i Institutit Gramoz Pashko. Njohës i mirë i gjitha zhvillimeve politike që pasërënjës bustit dhe deri në ditët e sotme. Zoti Zogaj, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit juve për ftesën. Zoti Zogaj, të gjithë thonë që sot përkujtojmë rrëzimin e bustit, por pyetja ime do të jetë ndryshe. Çfarë nuk rrëzuam ne më 20 shkurt? Me 20 shkurt nuk rrëzuam plotësisht kultin e individit, kjo është shumë e qartë. U rrëzua monumenti i Enver Hoxhës, monumenti i cili që përqeshte nga sheshi Skënderbej pluralizmin e vendosur 2-3 muaj më parë se sa dërzoi busti, por studentët e dhjetorit, një pjesë e madhe e tyre, e shtruan për zgjidhje çështjen e heqjes së emrit të Universitetit Enver Hoxha, universitetit tyre, që pastaj të shërbente edhe si një lloj orteku për heqjen e Enver Hoxhës nga kjo pjesë e historisë tonë. Ajo është një ditë kulmore në historinë e lëvizjes demokratike të vjetorit 1990-1991, që ka pas protagonist pa diskutim dhe sot ndërimi dhe mirënjohja jonë shkon tek ata që ishin pararojt e asaj lëvizje, por natyrisht edhe të gjithë qytetarëve të Tiranës që u bashkuan Bashkimi Sindikatëve të Pavarura, studentëve të asaj kohe që realizuan së bashku një ngjarje që i bën deri historisë tonë, që është e vërteta. Por, për të kthyer tek termi i pyetjes tuaj, Shqipëria ka ndryshuar patjetër gjithë këto vite. Shqipëria nuk është ajo që ka qenë. Shqipëria, bile unë mund ta them si dëshmitari, që thatë dhe ju, i gjithë kësaj kohë, edhe si themelues i Partisë Demokratike, Shqipëria sot është përpara ëndrrës së dhjetorit 1990, por është prapa kohës. Pra mund kishtë të qenë shumë më mirë. Por, për qenë realist, është vështirë të imaginohet, si më thënë, para 30 e sa vjetësh, kjo Shqipëri që është sot. Që është më e mirë se sa e mendonim ne. Do ta themi, edhe parashikimi i ardhmes është një gjë, ka filozofë që thonë është e lemerishme, apo jo. Por, nga ana tjetër kemi këtë që përsëritëm pak më parë, që Enver Hoxha që mishëron të kultin e individit, është gjallë akoma, mund të themi, në këtë aspekt, në aspektin e kultit individit. Veç se, nga kulti, si me thënë, monokratik individit, nga një kult, kemi kaluar të kulti polikratik, si me thënë, kemi disa kulte, jo vetëm një. Ky është dallimi. Ndërkohë, Zogaj, 32 vite, ne kishim 45 vite Enverit. Pra në politik kemi ende 32 vite pothuajse të njëjtit njerëz. Po pra, kjo është dhëna. Kjo është fotografia që si thonë e paditë në kuptimin negativ të fjalës historinë tonë të tranzicionit. Kjo është ajo që e thash edhe pak më parë që nga një kult është kaluar të dy kulte ose tre kulte. Shoqëria shqiptare ka pas dhe ka vështirësi t'i japë jetë qarkullimit të elitave, largimit të një brezi politikanësh, daljes në skenë të një brezi të ri, largimit të këtij brezi të ri dhe daljes në skenë të një brezi tjetër. Ky është parimi i qarkullimit e liteve që është parim jetëdhënës në të gjitha demokracitë e zhvilluarat botës. Ne në këtë rrafsh
jemi në vend në mëro pa ka shumë, me pak levizit. Partia Demokratike njëherë, që është partia e parë opozitarë në Shqipëri, që edhe ishte në mbështetje të levizit studentore dhe sindikaliste për rëzimin e bustit e mërhojgjës, veta jo me kalimin e kohës u prek, thel nga, pikërisht nga smundja e, kultit, dhe ajo është parti që ka bërë shumë pak në këtë aspekt. Janë të njëjtit njerëz pak a shumë, është Sali Berisha, i cili sërish është protagonist. Sot po lufton për vulën. Urdhroni? Sot është duke luftuar për vulën pas 32 viteve. Po pra, kemi një histori që kemi shpjeguar që është histori e këtyre 2 viteve të fundit që lidhet me shpallin non grata të Sali Berishës nga sekretari i shtetit Blinker, me largimin e tij nga grupi parlamentar prej ish kryetarit Televizim Basha, dhe pastaj me gjithë këtë reagimin që ka pas Berisha me zhvillimin që ka ndodhur, që praktikisht fotografojnë krizën e Partisë Demokratike, por thelbësor është ajo që e vut në dukje edhe ju, që po e përsëris dhe unë, që jemi në një anomali, në një absurditet, mund të themi, që sërish, dhe më thënë, me të njëjtat persona, të cilët dhe janë konsumuar në pushtet, sepse personat mund të qëndrojnë gjatë në pritje që, si thua, të marrin pushtetin, por persona që janë konsumuar në pushtet, jo një herë, po dy herë, apo dhe më shumë se dy herë, përsëri mbajnë peng, do thosha unë, zhvillimin, në thelb mbajnë peng zhvillimin, sepse kanë penguar me mjetet që kanë e përduar, kanë penguar qarkullimin e elitave. Praktikisht në Shqipëri, është krijuar një gjendje e tillë ku partit, grupet politike, drejtuesit e tyre, kupolat drejtuesit e partive parlamentare, janë mbretërojnë, po them, nuk drejtojnë, mbretërojnë, kanë krijuar infrastrukturën e një sundimi afatgjat që e bën shumë vështirë, bile e bën të pamundur konkurrencën dhe qarkullimin me votë të elitave drejtuese të partisë. E kanë atrofizuar vetë jetën politike të formacioneve që drejtojnë, dhe gjitha kjo ka një kosto në atë që quhet shëndeti, atë që përbën shëndetin e demokracisë në vendin tonë. Ndërkohë, zoti Zoga, ju keni qenë ndër ata politikanë që edhe pse themeluat Partinë Demokratike, me njeru shkëputët, mos gaboj, 92-shin, kur krijua Alianca Demokratike së bashku me Gramos Pashkon, Cekën, Imamin, nëse zgaboj. Ndjeni keq sot kur e shikoni këtë Parti Demokratike e ndarë në dy grupime, një grupim zyrtar që drejtohet nga Ali Bejaj dhe një grupim tjetër që drejtohet nga zoti Berisha, i cili ka 32 vite pra në krye të Partisë Demokratike. Si e shofun, si e ndjej, si e përjetoj. Natyrisht që e përjetoj me keqardhje, sepse për një arsye, se duhet të themi në parantes që partit nuk janë përjetshme, nuk është në një tragedi absolutisht që partit lindin, jetojnë, perëndojnë, zëvendësohen. Në lindjen e ish komuniste, partite që startuan para 30 vjetësh, janë zhdukur. Në krye të lëvizjeve demokratike, janë zëvendësuar, janë rinovuar, janë kanë ndryshuar programe, emra, njerëz. Ose mund të themi si që përmendet ju që janë zhdukur si të tilla, por nuk, spektri nuk kanë ngelur borsë. Përsa aty ku kanë qenë parti qendrës së djathtë, ato që nisën devizjen për ndryshime, janë zëvendësuar me të djathta të reja, më europiane, më të moderuara, më të forta gjithashtu. Pra në thelb nuk është një tragjedi, por kur shikojmë që, si më thënë, partia e pjesës tjetër të spektrit, partia socialiste, më vazhdo në tjetë një parti e madhe, e fortë në Shqipëri,
Edhe Partia Demokratike për, si thuash, edhe për balans, duhet të ngele e tilë, po përmes politikave, jo me frymën e shetë, sepse nuk ngele të tilë me frymën e shetë. Shqipëria, ndalim nga vendet e tjera të lindjes së komuniste, ka ruajtur përgjithsisht të sistemin bipartizan, po. Të dy partive të mëdha, të qendrës majtë dhe qendrës djathtë, dhe ata kanë ngelur tilla dhe për shkak njëra tjetër, sepse njëra duhet, si më thëmë, të merte të rrokullimin, po themi që ta merte dhe tjetra, po duke mos e marrë as njëra kanë ngelur dhe aty, në skenë, Partia Socialiste ka pas një histori të vete, që nuk është krejtë ngjashme me këtë Partisë Demokratike. Tani Partia Demokratike ka ardhë me këtë gjendje që është tani, me dy, bile unë them me tre grupe, sepse dy janë grupe të artikuluara. Ka dhe një grup të tretë. Fotografojnë një grup që nuk është i artikuluar në kuptimin që nuk thot kush që jemi grup, po është një numër i madh demokratësh që nuk janë asë në rithëmëlimin e Berishës, dhe asë me Partinë Demokratike Zyrtare që drejtohet aktualisht nga Engeled Alibej. Dhe këto janë në një përqindje të madhe. Është fotografuar, së me dhëmë, kjo ndarjen tre pjesë edhe nga zgjedhjet e 6 marsit të vitit kaluar, po edhe nga sondazhet që zhvillojnë her pas here mediat ndryshme. Pra janë tre grupe, nuk është një grup. Arsyeja sepse është kjo përqarje tani është shumë e qartë dhe e dinë gjithë. Grupi i Berishës, vetë Berisha ka sfiduar kohën dhe si thosh ka sfiduar dhe aleatin strategjik me lëvizjen e tij dhe pjesa tjetër përpiqet mbahet fort në ato bindjet e veta euroatlantiste, por ajo është një parti e cila praktikisht është e përqarë. Unë e shoh me keqardhje, kam bërë për sa më takon përpjekjet e mia që të gjenden zgjidhjet më të mira, jo vetëm për Partinë Demokratike, jo vetëm për anëtarët e Partisë Demokratike, por për alternativën politike në Shqipëri, sepse koha kërkon me urgjencë, mund e them tani, mas ka që një të shënë pushtet Partisë Socialiste, kërkon një alternativë fituese të re, të qendrës djathtë, e cila duket akoma larg pikërisht për shkak të përqarjes ku ndodh. Më 3 mars do të jetë një vendim gjykate për sa i përket zgjidhjes, le të themi, të këtij ngërçi, për sa i përket vulës. Madje Berisha ka paralajmëruar dhe një protest kombëtare. Ditët e fundit ka dalë dhe me atë që quhet revolucion. Si e komentoni ju, zotin Sokaj? Ne presim gjithë edhe si media, po edhe si personat interesuar për këtë histori, që gjykata të japë vendim, në pavarësi, plot. Unë nuk para shikoj, asë nuk mund të para gjykoj vendimin e gjykatës. Unë mund të komentoj vendimin e gjykatës, si çdo njeri, por e pranoj si një vendim të formës prerë, si çdo jetë vendimi që do japë apeli me datën 3 mars. Gjëja më e pa dëgjuar në këtë debat që zhvillohet për gjyqin, për logën, është ajo që kemi dëgjuar nga Berisha, që dhe njerëzit rrethi që kanë paralajmëruar se ne nuk njohim një vendim që s'është favorin tonë. Atëherë pse janë gjykatat? Gjithmonë duhet përgatitur në palët që kemë vendim në favor dhe në vendim dhe jo në favor dhe të njohin vendimin e gjykatës. Kjo është e para, dyta është lënia e protestës me datën 3, nuk mund tjetë koincidencë, si që u tha, sepse gjykata kishte shpallë me kohë datën 3 mars dhe është e pa imaginushme që krerët e rithemelimit të mos mbajnë shënim datën e një ngjarje që e presim me padurim prej kaq muajsh dhe të thonë se ne e caktuam datën 3
që më thëmë që nuk na shkojnë ndërmend, diçka e ngjashme. Pra është një koincidencë. Jo, nuk është koincidencë. Ajo është lënë me qëllim, edhe do thosha që lënia një proteste politike në datën kur gjykata do vendos për logun e kësaj partije, pra do marrë një vendim të rëndësishëm, kthen ato imazhet e drejtësisë me turp që përbën një kapitull zi në historinë e Shqipërisë. Ne kemi parasysh rrethimin e gjykatave me turma në kohën e komunizmit. Drejtësi me turma nuk ka, drejtësia është produkt i një habitati të gjyqtarëve që quhet vetmi dhe pavarësi. Kështu që këto janë dy momente që unë nuk i bashkëndaj. Presin gjykatën të marrë vendimin dhe kush ta marrë atë të vazhdoj punën, pjesa që se merë të vazhdoj punën, se kush të marrë vendimet e veta. Zotë Zogaj, ju i njini të dyja, le themi, palët, si Zotin Berisha që e njini mjaftë mirë, por dhe pjesën tjetër, që është Zoti Basha apo Zoti Alibej, që këtu nuk po shkojë drejt bashkimit, kjo nuk do mëndë, do më thënë sepse të dyja palët do dalin me kandidat të ndryshëm, por a ka shpres, le themi, që të reformatohet një opozit tjetër me emrin e Partisë Demokratike, si e shikoni në analizën tuaj? Me emrin e Partisë Demokratike nuk e shoh realiste, sepse këtu janë dy pale, tre pale, si që përmenda gjatë intervistës, që pretendojnë që t'jenë, si thuash, trashëgimtar të emrit Partisë Demokratike, apo t'jenë ata që e mbajnë logën e Partisë Demokratike, dhe është normale, sepse një parti sa më rënjohur të jetë, sa më vjetër, sa më shumë histori të ketë, aq më shumë ka dhe, si thuash, resurse për të bërë njerëz për vete. Për parti tjetër, unë nuk, që të lini një parti e re, jashtë këtyre grupeve, unë nuk shoh si realiste. Se si do jetë fati Partisë Demokratike i kësaj që është, kjo do varet shumë edhe nga vendimi i gjykatës, po do varet edhe nga zhvillimet që do ndodhin në të ardhmen në Shqipëri, sepse në të gjitha rastet, për fat keq, perspektiva e Partisë Demokratike si parti fituse, apo në lidhje me ambicin që ka çdo parti politike për fitues zgjedhjet, nuk është e afërt, shtyje, përqarja shtyje, sepse, si që thatë ju, bashkimi është i pa mundur, sepse ndarja e përcakton bashkimin. Kjo është një ndarje për arsye parimore që kanë lidhje me orientimin. Nuk është një ndarje për një çështje që qëndronë brenda konceptit të diversitetit mendimet. Pra, jemi një parti, kemi mendimet ndryshme. Në qësën kemi orientime që së përputhen, orientime geopolitike, përthe, kjo nuk është më diversitet. Janë parti krejtësisht të kundëta. E shikoni Bashën si një rikëthim të mundshëm, qoftë edhe duke krijuar me këta deputet që ka, për shëmull, edhe në rast se nuk merë vullën pas vendimit të gjykatës? Unë nuk e di këte, dhe me thëmë, askush nuk është i përjashtuar nga mundësia për të bëtë diqka. Unë vetë i kam shtetur, personalisht i kam shtetur me shkrime, me qëfar kam mundur grupin që bëri kongresin në 18 djetori, që e quat grupin e Partisë Demokratike Euroatlantiste, që i mnekshu, edhe për letësi komunikimi. Dhe personajët që e mishërojnë atë, dhe kam qenë shumë entuziast në gjithë dokumentacionin që prodhoja i kongres, me sloganin, me rezolutën, me programin e ri, dhe besoj se në atë hulli mund të ndërtoj dhe mund të ndërtojt një alternativë e së ardhës. Por kjo varet shumë edhe nga vullneti që kanë këto njërëzit që e përfaqësojnë, sepse kanë vrejtje për ta. Kanë qenë
goxha pasiv, në aktivitetin e tyre politik. Dhe është një enigmë për shumë njerëz, kur që pse këta janë kaq pasiv. Flasin herë pas here, por mund të themi se janë pasiv, ndërkohë që kanë një kauzë të drejtë, kauzën më të drejtë që ka një parti shqiptare në duar e kanë këta. Lidhur gjithnjë me kongresin që kanë bajtur me 18 dhjetor të vitit të tashmë u bën 2 vjet. Një vit e gjysmë. Një vit e gjysmë 2 vjet. Më parë. Kështu që as kujt nuk mund t'i mohohet, nuk mund të si thua shtim fallse në këtë moment se ku mund sa deri ku mund të shkoj X-i apo Y-i, a mund të marrë flamurin përsëri ose leadershipin përsëri X-i dhe Y-i, sepse varet prej tyre. Varet shumë prej tyre. Ne mund të parashikojmë ose mund të japim një mendim, më saktë, po, një gjykim për politikanë që janë aktiv në fushën e lojës. Për Berishën për shkak. Berisha me aktivitetin e tij, me energjitë e tij ka bërë këtë gjë që është e jashtëzakonshme që mban rreth vetes një grup të madh të demokratëve. Berisha e kam analizuar edhe herë tjetër, i ka mbledhur ato që ka, as nuk rritet, edhe nuk zvoglohet një herë për një herë, sakoqë që shumë nga fenomenet që lidhen bukuritë që lidhen edhe me zhvillimet në vend, janë në një gjendje stand-by, paka shumë sa i takon marrëdhënieve të Berishës me ngjarje. Por për te, kësaj nuk shoh që ai tritet, e ka marrë edhe në zgjedhjet e 6 marsit, ato janë, që më dhenë, limitet e Berishës me grupin e tij dhe sondazhet, herë zvoglojnë, herë rrisin, në më dhëmë për prapë atyre të rrohën, a i ka bërë gjithë shka dhe bënë gjithë shka. Êshtë në fushën e lojës për të majtë bashkurat grupë që ka, por tani është bërë i vendishëm dhe Berisha se nuk i mjafton grupi që ka rrëz vetës për shkun fitore. A i ka nisi këtë levizje për një parti më të madhe dhe më të bashkurat. Më të madhe do ka kuptimin më të madhës në zgjedhjet e 2021. Praktikisht, Berisha është shumë lartë përqindjes që arriti Luzim Basha në vitin 2021, dhe vetë opozita Berisha Meta është më pak në këtë periudhë që flasim, se sa opozita Berisha Basha Kryemam. E kuptoj. Sepse është ajo pjesa që nuk është asnjëherë në palë që e shpjegon pak a shumë këtë që po them unë tani. Ajo që mund bëhet, sepse ju mund bëni më pyetje, a mund bëhet në i gjë që kjo parti, dhe me thëmë, të arrinë diçka në zgjedhje tani, të arrinë në zgjedhje disa fitore, sepse këto janë zgjedhje vendore, dhe zgjedhje vendore nuk është si i fitoj shumë vetëm një apalë. Këto zgjedhje vendore të japin mundësi që partive që fitojnë bashkitë ndryshme, nuk janë zgjedhje politike. Dhe shojmë. Mbetet për të parë. Ka propozimin qarkullim. Fakti është që deri tani propozimit për një formulë të maksimalizimit votave i ka bërë grupi Ali Bej. Berisha i ka refuzu, por ndofta duke qeni vetëdijshëm tani se nuk rritet, nuk e di mund të ketë në një reflektim në lidhje me refuzimet që u ka bërë propozimeve për një formul bashkëpunimi që nuk e shartonë çështjen e orientimit me atë të izolimit. Është e mundur kjo gjë, sado paradoksale duket, po është e mundur sepse ato janë të dyja opozitë. Janë të dyja opozitë me qeverinë e Luzim Bashës. Pavarësisht se akuzohen, sidomos se themelimi akuzon shpesh, dendur, falen tjetër që janë
të bleret Shqipe ku dhe nga Edi Rama, ato janë opozit, edhe Rifemelimi është opozit, dhe Partia Lirisë është opozit, ka tri opozit, është një opozit plurale, që duhet reflektoj duke pas parasysh përvojën e ish opozitës në Itali, që ishte plurale me tre forca, bile kishtë një tjetër më të vogël, katër, që duke rujtë se cila identitetin e tyre, gjetën formullën që të fitoj zjerë në Itali. Mirë, Zoti Zogaj, falemderit shumë për kohën, ishe kënaqësi.